Ní am seach in pertsíomh hisní gáisí ma famíliú na tí. Ba hinn na stopítarí hisní na ma chéad a tú nech gan an fáil te chéil san. Pan nears, zúti rúft. Ní dúr. Níos pa mhíaf a mhíaf. Chile. Hes ni gar sib shati per chev hyni no kona kona ti të ri. Hes ni përshëndetje. Përshëndetje hoqë. Sa të më mire, ma për kesh këti dhe. Mire është, fal mirës, zot i është për bleft, zot i rrut, la ju një muft. Amen. Vizita ju në fare është të kështë. Se zakonisht të nga ma shumë mund të ty, se pak me këto ma i u me mund fëjnë thëj, u kredi se kësë ka mundësi. Po hinë mja dhe zemë, e kam shushtë. Së të përshovem gurë, bloka, tulla, që të përjeta? Qësa ku? Jetaj që 20 vjetë. Që 20 vjetë? Na folë pak për jetën tani. Shka me folë për jetën, pashë jetë jetë jame. Me punos me me punon qatë që shumë. Pse? Në pionaza, pa qef. Ishte 4 muaj, ato këto, ka pakë. Po të një pinë, ta shë në rritë, ma të mëlaj, po dojnë ma shumë, shpenzim me ma shumë. Kjo ka kërëtrosë në nëndë, dhe në registro të ashtë. Po qef më registro me drese, pa po qef me shku, në më dishën e poj. Edhe kjo, se dyjet në një klasë kemi posë. Se kjo kosë më të 7 vjetë. Pse? Nuk e di një herë i thanë vishken, ta një bakterje ndëkë, ta një dole në zorin të shka infekcion, da një me gripë, ka posë në dalë një hamërë. Kom një klamojtë, në 2-3 vjetë? Vishme buk misri ka posë në ushqyë. 2 vite këna ushqyë vishme buk misri. Tjetër gjo kuj që, edhe që shtopem për një me në shka. A është më mirë, tash? Po, tash mirë, është. A është këthy këtë normalë? Këtë një e normalë, dhe që tash kove të fundit jo dash mirë, po tërna më s'pik thejet. Se dishka kërë për mbritë në kamë, dishka po pimerë në metë, shumë shpesh, po ndërë si po uli që të meni herë, me po shumë pak të një më që po shumë shtikë. Në këna arme jo një shpil? A një në dirë të shumë, Për hajës. E, pa që. Fal mirës. Për hajës. Tësë një të ka morë me ne bashkështë. Dishka ma ka morë, po bashkështë e ju. Hoq. Po fal mirës, zëllë t'jë është për bleft. Mirëshë. Mirë, Allah, jë është për bleft. Një rujtë. A u zëmë të një? Shëmë, jë në zëmë. Shëmë. Ata që kam dhënë pare kanë nevojë për lutje të juja, ashtu që mos e harroni ndoat e juja, se kanë dhënë për kafshatës, fëmijëve të vetë, e kanë dhënë për ju, dhe më bojë ju me shpi. Jo, kur. Hoqë farmjes për teje, zote të rofë ty, familjen tëne, stafin tënë, gjithë një se ka mujtë me kontribu për këtë shpi, Allahi e rojtë, e një muftë, Amen. E tanë natë mirë të botës qëpë në trupë t'yne. Amen. Mirë sa pra kryetarë të klinës? Kryetarë i klinës, pra ku vendi komunal ka nda 5.000 euro për këtë shtëpi në memorandumin bashkëpunus me jetimat e Balkanit. Pjesën tjetër ju i gjenit publikume në listat e donatorve kur bëhet postimi për këtë familje. Ne jem shumë të naqen që ju keni qenë të përzgjedhur për më bo me shpijë dhe sa të ardhëm me jodhon qelë, sa të Për nështu të imri kur po ndryshën gjendje e jetesës shumë familjeve, isha dhe që Zotja o jetë marën pëllë një kapitull i ri dhe Zotja vë njube me ndjit dorën tjetër kuj. Për njerës, amen, isha dhe Zotja rëft, ishë për bleft, një gjithë hapë stacit ne, rëft Zotja me familje në tana, isha dhe shnetër në tana i këti. Kjo është shtëpia 6 që u dhuru vesët edhe s'kem t'nalim, po vazhdojmë të familja radhës, ba mirë zote kur më si hu për hejtë.